Kreu i Partisë Demokratike Luzim Basha ka prezantuar në Gjirokastër kandidatin për kryetar bashkie Igli Kokalari. Basha theksoi se mungesa e shpresës për një të ardhme duket tek të gjithë qytetarët, ndërsa i cilësoi largimet masive të shqiptarëve si eksodin e dytë pas 25 viteve. Kjo sipas tij për shkak të papunësisë që ka pllakosur vendin. 25 vite pas hapjes Shqipërisë. 2 vite pas erdhën pushtet. Kjo qeveria ka dalë me sukses, jo vetëm të mos mbaj asnjë premtim, po të rikthej kohët më të zeza dhe më të erta të tranzicionit, duke detyruar mira bashkëdetar tanët t'i drejtojnë dhe njëherë eksodit si rruga e dëshpëruar e të pashpresëve. Kërkojnë pra votën tuaj për të zhbërë me votën tuaj, me duart tuaja pushtetin vendor, që vendimet për Gjirokastrën mos merren Gjirokastër, por në Gjilin e Lartësit. Kreu i Partisë Demokratike Luzim Basha u shpreh se ka një parturim për të votuar në 21 qershor për t'i dhënë ndëshkimin e merituar qeverisë Rama Meta për të gjitha premtimet që nuk u mbajtën. Ka një parturim për të votuar, për t'i dhënë një mësim që ta mbajnë vend. 21 qershori është dita e gjykimit politik, është dita e llogarisë para shqiptarëve, është dita e gjykimit me votë të keqeverisjes Rama Meta.